Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Sonte do të flasim për monopolin në Kosovë, apo për pozitat dominuese siç që quajnë me ligj autoriteti kosovar i konkurrencës. Do të bisedojmë për punën e këtij autoriteti. Për këtë arsye, për herë të parë kemi ftuar kryetarin e autoritetit kosovar të konkurrencës, zoti Valëm Prestreshi. Mirëmbrëma zoti Prestreshi dhe faleminderit që gjetët kohë vini në emisionin Puls. Mirëmbrëma, faleminderit shumë. Me çka merret autoriteti i konkurrencës së pari? Po faleminderit. Për shikuesit që fillimisht autoriteti është person juridik me autorizime publike, i pavarur në kryerjen e detyrave të veta, dhe të cilat janë të përcaktuara me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës, dhe autoriteti për punën e vet i përgjigjet vetëm Kuvendit të Republikës Kosovës. Autoriteti është në funksion për të gjitha format e parandalimit, kufizimit ose keqpërdorimit të konkurrencës nga ndërmarrjet në territorin e Republikës Kosovës ose jashtë territorit Kosovës, nëse këto veprime kanë efekte në Kosovë. Tri shtyllat të cilat i trajton konkurrenca ose autoriteti kosovar i konkurrencës janë marrëveshjet e ndaluara ose siç i themi ne kartelet, pozita dominuese, përcaktimi i pozitës dominuese dhe abuzimi me pozitën dominuese dhe përqendrimet. Tash të marrëveshjet e ndaluara, autoriteti dhe ligji ndalon të gjitha ato marrëveshje ndërmjet dy ose më shumë ndërmarrjeve të pavarura, vendimet e marrura të shoqatave dhe praktikat e bashkërënduara që do të thotë edhe ato që mirën në vesh me gojë, të cilat kanë për qëllim ose mund të ndikojnë në mënyrë të dukshme në çrregullimin e konkurrencës. Tash, në eni 4 i ligjit për mbrojtjen e konkurrencës e thot shumë qartë ato 5 pikat ku kufizohet. Domethënë, caktojnë në mënyrë të drejtë për drejtë çmimin. Ne e themi kur të futemi në analiza më të thella, domethënë çmimet grabitçare ose çmimet e teje të larta, anglisht i thonë excessive pricing ose predatory pricing. Kufizojnë ose kontrollojnë prodhimin, ndajnë tregjet, zbatojnë kushtet të ndryshme për transakcione të njëjta me ndërmarrje tjera, duke i vendosur të tjerët në pozita të pafavorshme konkurruese dhe kushtojnë lidhjen e kontratave. Këto 5 pika i trajton në eni 4 marrëveshjet e ndaluara. Ndërsa te pozita dominuese, fillimisht autoriteti duhet ta përcaktojë një ndërmarrje e cila mban pozitë dominuese tash me ligjin me plotësim ndryshimin e ligjit të ri prej 40% është në 25% të tregut. Domethënë njerëzit duhet me përcaktu pozitën dominuese dhe nëse ajo ndërmarrje abuzon me te, janë këto pikat të cilat pothuajse janë të ngjashme me nenën 4 të karteleve, domethënë. Edhe kemi përqendrimet. Përqendrimet janë kur ndërmarrjet bashkohen e blen njëra tjetrën. Më konkretisht, përqendrimi i ndërmarrjeve krijohet në vendosjen e kontrollit të përhershëm. Bashkimi i dy ose më shumë ndërmarrjeve të pavarura ose pjesa e këtyre ndërmarrjeve. E kemi rastin konkret që ishte edhe nëpër media ku kompania e Mona City bleu Interexin për këtë transakcion erdhi edhe murd leje nga autoriteti kosovar i konkurrencës. Ne e kemi analizuar rastin, e kemi përcaktuar që nuk krijohet ndonjë pozitë dominuese në këtë treg, nuk çrregullohet konkurrenca dhe e kemi leju këtë transakcion të tillë. Por edhe nëse tentojnë këto dy kompani të arrisin çmimin, konsumatori në fund të ditës ka mundësi me bë përgjedhje në ndërmarrje tjera. Po, do të që nuk është monopol realisht. Nuk është monopol. Kthehemi pak çfarë janë kapacitetet a ki diçka të shtosh para se dalim te kapacitetet ende? Po, kapacitetet e autoritetit janë Ja kisha fjalën patë diçka të shtoni para se mirë. Çfarë janë kapacitetet e AKK-s, do të thotë autoritetit kosovar të konkurrencës, çka mungon, ku jeni mirë, ku nuk jeni mirë, ku duhet shtuar, na shpjegoni. Tani autoriteti kosovar i konkurrencës si regulator i tregut, përveç që e rregullojmë tregun në të gjitha fushat, domethënë ne kemi kompetenca dhe mbi regulatorët tjerë të cilët i caktojnë edhe fushat ose i rregullojnë fusha tjera. Imagjinoni, autoriteti kosovar i konkurrencës operon me 12 punëtor. Me 12 punëtor plus 5. Po, me 12 punëtor dhe 5 komisioner, të cilët janë të emëruar nga kuvendi. Domethënë në tërësi jemi 17 veta, 17 punëtor.
të cilët e mbikëqyrëm dhe rregullojmë tërë tregun në Republikës Kosovës. Ne kemi bë kërkesa të vazhdueshme Ministrisë të Financave për rritje të stafit, për rritje të buxhetit, sidomos në kategorinë e pakave dhe meditjeve. Fatkeqësisht kemi hasur në vështirësi në këtë aspekt, por në fund tani kur është edhe të ushqyrtu buxheti, kemi marrë një email nga Ministria ku na kanë sugjeruar që drejtohemi Komisionit Parlamentar për Buxhet dhe Financa. Ne kemi bërë këtë gjest, ju kemi drejtu me shkresë dhe Komisionit presëm që në leximin e parë të kaloj ashtu si është, ndërsa në leximin e dytë të bën amendamentimet e ligjit, të rritet buxheti për neve edhe të shtohet numri i rekrutimit të stafit. Sa duhet keni staf dhe çka ju mungon? Çfarë specialistash mungojnë, çka mungojnë? Unë e marr si shembull edhe Jo, keni qenë për autoritetet rajonale evropiane, na shpjegoni si funksionojnë ata edhe çka mungon këtu? Garantu 70% kapacitete mungojnë. Unë zakonisht edhe ku bë kërkesën bazuar në forcën e autoriteteve rreth nesh që në region. Domethënë Shqipëria, në autoritetin e Shqipërisë i kanë afërsisht 40 punëtorë. Në autoritetin e Serbisë i kanë afërsisht 56 punëtorë. Në autoritetin e Malit Zi njëjtë sikur Shqipëria. Sa i ka Mali Zi? I ka afërsisht 36. Që me 700.000 banorë? Me 650.000 banorë? Po, ndërsa në mos ta marrëm si shembull. Maqedonia i ka 27. Ndërsa nëse e shikojmë për shembull Gjermaninë ose Turqinë, Turqia i ka 1700, Gjermania i ka 1250. Po shkojmë në region. Po, në region. Domethënë kapacitetet tona janë shumë të mangëta. Me 12 punëtor është jashtëzakonisht e vështirë që të mbulohet i tërë tregu. Ne tani që jemi në kapacitetet plota, me autorizimet plota dhe që e kemi komisionin vendimarrës, është problem ta mbulojmë tërë tregun vetëm me 5 ditë punë. Neve po detyrohemi të punojmë edhe shtunën edhe diellën, ta mbulojmë çato punë që i kemi për detyrë. Juve ju mungon me siguri edhe sa punëtor mungojnë, apo mungojnë edhe 20? Unë kam bërë kërkesë sipas rregullores? Po, absolutisht. Unë kam bërë kërkesë vetëm për këtë vit, për vitin e ardhshëm 2018 të shtohet në 7 rritja e numrit. Neve kemi nevojë për hetues do më thonë në lamin për pozitën dominuese, hetues në lamin e karteleve dhe hetues në lamin e përqendrimeve. Kemi nevojë ta krijojmë departamentin e ri të analizave të tregut. Aty na vijnë afërsisht 3 analistë të tregut që mirën me analiza të tregut. Do më thonë, këto janë që kemi nevojë. Plus edhe ne hetues i IT-s, specialistë që mundet me marrë informata kur bëjmë, do më thonë, intervenime në kompani të ndryshme, me polici, mu fut mrena në kompjuterat e tyre, me mekanizmat që... Me i marrë dhënat të cilat ju duhen juve. Absolutisht. Do të thotë, po shpresojmë që ky institucion do të fuqizohet, sepse kështu si është, ka shumë mungesë kapaciteteve profesionale flas, sepse duke marrë për bazë rajonin, me staf jeni shumë pak. Shumë pak. Problem kemi pas në të kaluarën edhe me vende të punës. Para 3 viteve ku vendi Kosovës na kanë qitë jashtë dhunshëm. Edhe na kanë sistemu në gjykatën e themelore ku është Ministria e Diasporës tani. Më në fund me mbështetjen e ambasadës Britanisë, me presionin ndaj qeverisë kaluar që i ka bërë dhe ambasada, jemi sistemu në bankën e Ljubljanës në katin e 6, jemi mirë me zyre tani. Për tani nuk ka ankesë, por jemi shumë keq me staf. Shpresojmë që janë duke na shikuar Ministri Financave dhe të mendoj në vitin 2018 për shtim të numrit. Kthehemi pak tek puna. Sa është numri i rasteve që është duke hetuar? Numri flas. Nuk po flas me emra, pastaj do të flasim. Unë gjatë këtij viti i kemi mbyll 17 raste, plus rasti i funit, do më thonë pardija për çelëdhja kur ishte, që e bëm rekomandimin ndaj Ministrisë të Infrastrukturës që të filloj plotësim ndryshimin e ligjit të automjeteve për kontrollat teknike. Do më dikur rreth 18 raste, po. Për vitin 2017. Që kemi trajtu. Ndërsa jemi duke trajtu edhe 13 raste tjera. Edhe 13 raste janë në shqyrtim. Në shqyrtim e sipër. Çfarë veprash bëhet fjalë?
Këtu bëhet... Për çfarë veprimesh bëhet fjalë? Do më thonë, këtu... Veprimet, s'po du njerë institucionet, pastaj kalojmë një nga një. Këtu kemi të bëjmë kur kompanit të fusha e karteleve ulen edhe bajnë marrëveshje. Negocion për fiksim të çmimit dhe për kufizim të tregut. Këtu kemi të bëjmë me kompanit fuqishme të cilat abuzojnë me pozitën e tyre. Tash dua ta bëj me dije dhe opinionit që abuzimi me pozitën dominuese përveç që është e dënuar me sanksione administrative, është edhe vepër penale. Sipas kodit penal të Republikës Kosovës, neni 301. Do të thonë, këto e kemi edhe një ndërmes shtesë nga legislacioni. Edhe i kemi përqendrimet e pa autorizuara ose kur përqendrohen kompanit pa lejen e autoritetit. Do të thonë, këto janë 3 fushat që ndërmarrjet mujnë të abuzojnë, të shkelin ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Pse jeni duke hetuar çështjen e orkave fiskale kur pa një kohë gjykata ka konstatuar se nuk ka shkelje të konkurrencës? Orkat fiskale konkretisht... Edhe pse kishte kritika për këto orka nga bizneset shumë. Orkat fiskale i kemi hetuar në të kaluarën, i kemi gjobitur me 100.000 euro 2 kompani në 2010-ën. Fatkeqësisht sistemi gjyqësor i joni akoma janë të uenë naltë e poshtë lëndë tona për orkat fiskale. Do më thonë që prej 2010-ës dhe që 7 vjetë jemi të umarë me sistemin gjyqësor, jo na e kemi mirë, jo ata e kanë mirë. Do më thonë naltë e poshtë... Ndërsa ju jeni realisht ajo gjykata që e vendosëm? E vendosëm, pikrisht. Por neve na atakojnë, normalisht se cila firmë ka të drejtë ankese, neve na atakojnë ose na atakojnë, do më thonë, vetëm në procedura administrative. Në materje, kujtoj që edhe gjykata, që shtojnë anglisht, in lack, ose në munges të kapaciteteve profesionale, nuk kanë shumë hapësirë të trajtojnë lëndën e konkurrencës. Para disa vitesh ky institucion ka qenë duke jetuar bankat për mundësinë e një marrëveshje të fshehtë. Pastaj rasti kur s'u bë publik. A keni një informacion për këtë? Gjatë mandatit tim nuk kemi hetuar bankat. Ka pas një shqetësim të opinionit publik. Ne nga viti i ardhshëm fatmirësisht ligji na lejon të kthehemi 5 vite mrapa. A do të hetoni prapë bankat? Fatmirësisht ne do të insistojmë edhe do ta sipas opinionit publik të hetojmë bankat rreth çmimeve, fiksimeve të çmimeve të kredive e kështu me radhë. Keni marrë, para se të kalojmë të një raport i cili do ta bëjmë, keni marrë vendime për berberët në Lipjan, për kafenet në Ferizaj, apo i kontrolloni nëse ato raste që i keni zgjedhur deri më tani po respektohet vendimi juaj? Këtu është problemi. Po tash berberët dhe kafet mund të konsiderohet rast i vogël, siç e kum pa edhe opinionin publik, po autoriteti është në zbatim të ligjit. Pa marrë parasysh është rast i vogël. Nuk thashë në është rast i vogël. Ja, ndëgjam. Pyetja ishte kështu. Apo respektohet vendimi juaj? Nuk thashë është i madh ai i vogël. Vendimi ynë është respektuar, marrëveshja nuk është implementuar sepse e kemi gjetë. E kemi gjetë marrëveshjen para implementimit, edhe u shfuqizua ajo marrëveshja, ai rast nuk është duke implementuar. Nëse implementohet, atëherë do të filloj me hetim të thelluar dhe mas hetimit të thelluar pasojnë sanksionet administrative. Ju keni marrë një vendim edhe për marrëveshjet e nënshuara mes Ministrisë së Punës së Brendshme dhe komunave me postën e Kosovës, apo me posta tjera private, apo respekton këto vendime? Ky vendim është apeluar në gjykatë. Posta e Kosovës ka kërkuar që ky vendim të pezullohet. Por ligji jonë thotë inicimi i konfliktit administrativ ndalon ekzekutimin e vendimit. Gjykata na ka thonë nuk ndalohet ekzekutimi, ne e kemi marrë vendimin tani, po presim në akt gjykimin përfundimtar gjykatës. Kjo është... A ka leje posta e Kosovës të qëndrojë brenda objektit ku jepen letërnjoftimet, pasaportat dhe regjistrimit e veturave? Këto kanë bërë me një marrëveshje të një anshme me Ministrinë e Punëve të Brendshme, me komunën e Prishtinës edhe me komunën e Mosgabofshat të Mitrovicës, ku ne ka qenë pike atakimit. Ne kemi konstatuar që kjo është shkelje ligjore, tash po presim vendimin përfundimtar gjykatës. Pyetja tjetër është kështu, para se të kalojmë tek raporti. Vendimet që i keni marrë, që duhet të zbatohen, sapo zbatohen? Në përgjithësi e kam fjalën. Fatmirësisht janë zbatuar. Për shembull, kur i kemi denu orkat fiskale,
kanë qenë vetëm 2 operatorë të licencuar. Mas dënimit tonë, Ministria e Financave i ka licencuar edhe 7 tjerë, e ka liberalizu tregun akoma më tutje. Do më thonë e ka marrë për bazë vendimin e autoritetit kosovar të konkurencës edhe po zbatohen. Cilat janë kompetencat ekzekutive të autoritetit tuaj? Tash ne kemi kompetenca do më thonë edhe në mënyrë, do më thonë që parashtrojmë palëve me shkres për dhënien e informatave, nëse hezitojnë, ne kemi të drejtë të bëjmë bid rigging, që thonë anglisht, ose ndërhyrje të dhunshme me policinë e Kosovës, pas marrjes së vendimin nga gjykata për lejimin e ndërhyrjes së dhunshme. Do më thonë, i kemi gjitha kompetencat ligjore për grumbullimin e informacioneve kur jemi në hetim. Jeni duke dalë në teren pas informacioneve, dilni ko pas ko e kontrolloni tregun për çështje të caktuara? Absolutisht, e kontrollojmë tregun. Zakonisht kompanitë e shfrytëzojnë atë mundësinë e lehtësirave. Do të thonë, ka raste, edhe shumicën e rasteve kompanitë e qesin njëna tjetrën, se e din sanksionet e ligjit çka janë, edhe e qesin njëna tjetrën në mënyrë. A do të thotë ju edhe ju lajmërojnë qytetarët dhe kompanitë do të thotë kundërshtarët mes veti? Absolutisht po. Mas mirë ata e din kur bëhet një marrëveshje e ndaluar ose një kartel. Ata na njoftojnë neve edhe kërkojnë që të mbesin anonim. Normalisht me ligjin tonë ato mbesin gjithë një anonim, vetëm kur shkojmë në gjykatë. Atëherë bëhet publike se gjykata lyp fakte. Edhe kjo është fatmirësia e ligjit tonë që e kemi masat lehtësuese, domethënë për kompanitë që na njoftojnë, gjithashtu edhe qytetarët. Kthehemi tek një raport të cilin ju e keni përgatitur dhe keni punuar gjatë tërë vitit. Dhe ku do të bëhen publike shumë gjëra të cilat nuk kanë qenë deri më sot, por ato do të jenë publike gjatë ditëve. Kthehemi së pari, na tregoni pak për raportin në pikat shkurtra, pastaj shkojmë një nga një me punën që është bërë. Faleminderit. Për çfarë raporti bëhet fjalë dhe sa faqe është, sa prek dhe do të flasëm për një nga një. Faleminderit. Për herë të parë që përmene, do të bëhet publikimi i emrave të kompanive të cilat mbajnë pozita dominuese ose pozita monopoliste në Kosovë për 3 tregje të caktuara që kemi caktuar ne. Tash, ky raport është i bazuar në agjendën për reforma evropiane. Kjo agjendë derivon nga marrëveshja e stabilizim asociimit. Kjo agjendë duhet shihet si e ndërlidhur me programin e Kosovës për reforma ekonomike, i cili është dorëzuar Komisionit vitin 2016 dhe mbetet dokumenti kyç gjithëpërfshirës për qeverisje të mirë dhe sundim të ligjit, si dhe nxis ekonominë dhe punësimin. Nxit ekonominë dhe punësimin. Ajo siguron zhvillimin gradual të zonës së tregtisë së lirë me BE-n dhe mund të ndihmojë në tërheqjen e investimeve të huaja dhe të brendshme dhe të përmirësojë mjedisin afarist. Tash, plani i veprimit për zbatimin e prioriteteve kyçe në agjendën për reforma evropiane e ka ngarkuar autoritetit kosovar të konkurencës në 2 pika: fuqizimi i procedurave dhe kapaciteteve të brendshme, dhe autoriteti kosovar i konkurencës duhet të holumtojë dhe përgatisë një raport mbi gjendjen aktuale të monopolive në Kosovë dhe rekomandimet e duhura. Çka thot raporti i progresit për autoritetin e konkurencës? Raporti në 2006... Duke i lexuar çdo vit, cilat janë komentet e raportit? Komentet e raportit të progresit kanë qenë që autoriteti duhet të fillojë fuqizimin e stafit, fillimisht procedurave të brendshme në një. Autoriteti duhet të sistemohet në një objekt, që kjo është tek, e kemi kryer sistemimin e objektit, dhe tash autoriteti duhet të hartoj rregulloret ose udhëzimet administrative të brendshme ose legjislacionin sekondar. Legjislacionin sekondar e kemi kryer me agjendën për reforma evropiane. Na mbetet vetëm rritja e stafit. Domethënë vetëm kjo pikë. Do thotë edhe ata e shohin si pikë kritike. Absolutisht. Të fuqizimi i procedurave dhe kapaciteteve të brendshme për vitin 2017, autoriteti ka kompletuar 6 rregullore. Më kryesorja ka qenë rregulloria për procedurat hetimore të AKK-s. Kjo rregullore ka qenë shumë e nevojshme për me na lehtësu punën neve si të zhvillohet një procedurë. Dhe 5 udhëzime administrative për përjashtimet grupore, domethënë marrëveshjet horizontale
marrëveshjet vertikale, marrëveshje në sektorin e transportit, sektorin e sigurimeve, sektorin e distribuimit dhe servisimit të mjeteve motorike. Këtu udhëzime të gjithë qytetarët, të gjithë kompanitë ndërmarrjet dhe kush është interesuar mund t'i gjejnë tani më të publikuara në webfaqen e autoritetit. Sa është funksionale webfaqja juaj? Shumë funksionale nga java e kalume. Çdo gjë bëhet publike pas çdo vendimi? Nga java e kalume, më në fund e kemi funksionalizuar, kam pas kritika edhe nga shoqëria civile, shumë që jemi jo transparent, realisht jemi transparent, po fatkeqësisht ne procedurat e prokurimit nuk i udhëheqim. I udhëheq AQP-ja se jemi... Ministria e Financave po AQP. Absolutisht. E sa është buxheti për AKK-n? 230.000 euro. Në vetë? Në vetë. Do të thotë shumica janë për paga, me ditje dhe... Absolutisht. Edhe mallra investime s'ka kurrë investime kapitale. Keni diçka të shtoni aty para se të kalojmë një nga një? Jo, këtu është, do më thonë, të fuqizimi kapaciteteve e spjegova që kemi bërë legjislacionin sekondar, tash deshta të kaloj të... Kalojmë tek raporti. Po. Flosëm s'pari për ndërmarrjet publike që shpesh po quhen që po shregullojnë tregun për me met gjallë qeveria. Ose kundërta, për me met këtu nga qeveria. Nga qeveria, varësisht tash. Autoriteti kosovar i konkurrencës është përballë me ndërmarrje publike hiç më larg se kësi vjet në fillim të vitit. Me protesta të ndryshme e deni mo ka qenë edhe publike. Tash kemi lanë të tjera që ndërmarrjet private atakojnë ndërmarrjet publike. Ne jemi duke e bërë edhe një plan si ta amortizojmë këtë përballje. Besojmë që kemi me pas 5 protesta vitin që vjen, sepse konsideroj se... Për cilat protesta bëhet fjalë, se nuk vedhim? Për postën e Kosovës edhe marrëveshje me ministrinë... Po? Edhe vitin e ardhshëm mendojmë që kemi me pas një fluks të madh të këtyre presioneve publike, por jemi të përgatit një plan amortizimi, si ta trajtojmë këtë çështje. Ndërmarrjet publike zakonisht tentojnë të jenë ato të përkthjelura të qeverisë. Ndoshta e kryjnë punën në mënyrën më të mirë, por sa kemi vrejt na ata janë në mungesë të hartimit të një plani zhvillimor të tyre të brendshme. Ata janë në mungesë të zhvillimit të produktit, të ofrimit produkteve inovative. Do më kam jetë mrapa. Po, produkteve inovative, që e kërkon edhe autoriteti, të shërbimeve inovative, të uljes të kostës çmimeve, edhe të kuantitetit, do më thonë sa më shumë. Do më thonë edhe që me kusht këto të jenë eficience edhe efektive. Ku po shregullohet tregu? Tregon atash këtë... Tash autoriteti kosovar i konkurrencës ka përgatit raportin 60... Për shembull, po mbesim këtu tek qeveria e cila po tenton që ndërmarrjet publike t'i bëjnë gjallë. Edhe masi këtu ndërmarrje nuk po zhvillohen në produkte, ka kompani private që zhvillohen më shumë se ato, janë më të zotit, edhe e zhvillojnë produktin dhe e tejkalojnë. Tash në ekonominë e tregut, edhe kushtetuta jone thot këtë, ndërmarrjet duhet të fuqizohen në produktin ose në shërbimin e tyre për tërheqjen e klientelës ose konsumatorit. Tash nuk është faji i ndërmarrjes private që është me zoja, me prit derisa të vjen derisa të zhvillohet ndërmarrja publike. Këtë rast kur del në minus ndërmarrja publike, lyp subvencionim ose ndihmë shtetërore nga shteti. Edhe në këtë rast po çrregullohet konkurenca, sepse pse nuk ja jep atë drejt ndërmarrjes private mos subvencionuar dhe cila është shumë e suksesshme. Kjo është një ide. Pra që shumë ndërmarrje publike mbijetojnë duke i dhënë subvencione sepse nuk mund të nxjerrin vetëm. Kështu konsiderojmë, mendoj që disa kanë qenë publike edhe kërkesat e tyre. Po, absolutisht. Një pyetje para se të kalojmë te pjesa tjetër, tek vendimet tjera. A ka ndikime dhe presione kur merr një vendim? Po flasim përgjithësi. Ndikim, presionet janë, vetëm presione kum pas presionin e protestave. Tjetër presion nuk kum pas. Presionin e protestave unë e konsideroj shumë legjitim, është kushtetues. Ajo është në rregull, por po flas ndërhyrjet politikës në vendimarrjen e juaj. Unë mendoj që a ka presione vetë faktin që i raportojnë a kuvendit, jemi institucion i pavarur, nuk guxon me pas ndërhyrje politike. Edhe me unë po pajtona kështu në letër që po kështu, a keni presion ju si punëtor, ju të emëruarit? Deri më tani asnjëherë s'kum pas presion.
Që mos mirët në vendim për për një që asnjëherë s'kum pas vetëm impresion e ceka me kum pas presionin e protestës. Protesta është diçka tjetër, absolutisht. S'ka pas tjetër presion. Shkojmë me cila është pjesa tjetër? Po, autoriteti duhet të hulumtoj dhe përgatis një raport mbi gjendjen aktuale. Dua ta theksoj, ta bëj me dije të opinionin publik që mënyrën e përcaktimit të pozitës dominuese dhe monopoleve, autoriteti i konkurrencës ka bërë duke u bazuar në qarkullimin vjetor të ndërmarrjeve që operojnë në të njëjtin treg, përpjestuar me qarkullimin vjetor të ndërmarrjes publike. Para se me hi, dua ta falenderoj shumë ATK-n për bashkëpunimin e jashtëzakonshëm. Do thotë ju keni marrë dhonat se sa kanë qarkullim. Absolutisht për krejt organeve, përveç ATK-s, dua ta falenderoj ZRE-n, dua ta falenderoj BÇK-n, dua ta falenderoj doganat e Kosovës, Arkepin për bashkëpunimin e jashtëzakonshëm. Mirë. Ne e kemi hetuar tregu i telefonisë dhe post telekomunikacionit. Në tregun e komunikimeve elektronike, numri i operatorëve të cilët janë të regjistruar në regjistrin e autorizimeve të përgjithshme është 98 me 205 aktivitete. 98 operatorë. Janë. Po. Me 205 aktivitete. Me 205 aktivitete. Po. Tregu i komunikimeve elektronike është një ndër tregjet më dinamike dhe konkurruese. Të hyrat nga shërbimet e komunikimeve elektronike për vitin 2016 arrin vlerën 168 milion. Në përgjithësi. Në përgjithësi. 168 milion, po. Të hyrat e shërbimeve postare të raportuara 5.857.000. Po. Tash tregu i telekomunikacionit në Republikën e Kosovës ndahet në 4 sektorë. Po, na thoni. Sektori i shërbimeve fikse, shërbimeve mobile, sektori i shërbimeve të internetit, shërbimeve postare. I keni ka shënime për këtu? Po, absolutisht. Na thoni lutem. Shërbimet e telefonisë fikse kemi identifikuar që Telekomi i Kosovës SHA ish PTK mban pozitën dominuese me 80% të tregut. IPCO Telecommunication LLC 18% e kështu me radhë. Shërbimet e telefonisë mobile, do më thonë më naltë e thamë fikse, tash mobile, Telekomi i Kosovës 59.8% mban pozitë dominuese, ndërsa IPCO gjithashtu mban pozitë dominuese prej 32.6%. Dhe vazhdon të Dardafon LLC e kështu me radhë. Shërbimet e internetit, këtu ka një ndryshim, IPCO mban pozitën dominuese me 48%, kujtesa me 25%, Telekomi i Kosovës me 14%, Art Motion me 2% e kështu me radhë. Të shërbimet postare, Posta e Kosovës mban pozitë dominuese prej 67.10%, DHL me 17.17%, TNT-ja me 8.11% e kështu me radhë. Tash rekomandimi. Çka keni vendosur? Tregu i telefonisë mobile edhe për kundër përqendrimit të tregut në dy operatorë të rrjetit, megjithatë është treg konkurrues në nivel shërbimeve, duke pas parasysh faktin se ekzistojnë vetëm 2 operatorë virtual MVNOs, ku njëri prej tyre është mjaft aktiv në treg. Mirë, po duke pas parasysh faktin se ka brez të mjaftueshëm frekuencor, rekomandojmë që ky brez të hapet dhe të mundësohet zhvillimi më të tjeshëm i rrjeteve dhe shërbimeve, i cili do të ndikojë në dinamizimin e më të tjeshëm të këtij tregu. Tash, megjithatë, marr parasysh konvergjencën teknologjive e cila mundson ofrimin e shërbimeve në pako, atëherë çështja është ndjeshme kur bëhet fjalë për ofrimin e shërbimeve të internetit në pako me shërbimet e transmetimit të përmbajtjes. Çfarë do të thotë kjo? Operatori IPCO, i cili përbën 45% të tregut të ofrimit të çastës së internetit, ofron shërbime në pako të internetit dhe transmetimi i përmbajtjes. Transmetimi i përmbajtjes bëhet në bazë të marrëveshjes ekskluzive mes IPCO-s dhe Digitalb. Si rrjedhoi ky ekskluzivitet në mas të gjerë ka ndikim dhe i jep pozitë dominuese IPCO-s në tregun e shërbimeve të internetit. Kalojmë te tregu i energjisë. Unë mendoj që shkojmë në blok marketingut dhe pastaj për tregun e energjisë do të na flet Valoni në pjesën e dytë. Pas një blokut të marketingut, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar me kryetarin e Autoritetit Kosovar të Konkurrencës, zoti Valon Prestreshi, i cili na shpjegoi se me çka mirret ky institucion dhe shumë gjëra të cilat janë bërë dhe janë duke u bërë dhe problemet që janë sa i përket pozitës dominuese apo edhe monopolit sipas këtyre ekspertëve që merren me këtë fushë. E përmenet mbetëm tek tregu i energjisë. Pra, edhe herë për shikuesit të tregonin se këto janë për herë të parë. Edhe njerë,
shikuesit e televizionit Koha, KTV, dua ta bëj të qartë që ky raport për herë të parë është duke u bërë publik në emisionin Puls, më fal. Dhe javën e ardhshme do ta publikojmë në web faqen tonë zyrtare. Tregu i energjisë. Ç'është situata këtu? Tregu i energjisë i mbikëqyrur nga ZRE-ja i trajton në mënyrë të barabartë gjithë operatorët ekonomik të licencuar nga rregullatori, të cilët veprojnë në sektorin e energjisë, pavarësisht pronësisë shtetërore apo private. Tash, sipas ligjit, tregu i energjisë ndahet në 4 sektorë. Sektori prodhimit, sektori shpërndarjes, sektori furnizimit dhe sektori transmisionit. Te sektori prodhimit, Korporata Energjetike e Kosovës KEK mban pozitë dominuese prej 95%. Ndërsa hidrocentrali Ujmani, i Bërlepenci edhe hidrocentrali dhe Lumbardhi mbajnë një pozitë prej 5%. Te sektori shpërndarjes, operatori sistemit të shpërndarjes KEDS mban monopol natyror, as pozitë dominuese, po monopol natyror i krijuar nga shteti me 100% pozitën e tij në këtë treg. Kompania Kosovare për furnizimin me energji, domethënë te tregu i furnizimit, KESCO, mban pozitë 100% monopol, por nuk është natyror, nuk është i krijuar prej shtetit. Shteti ka liberalizuar, po tash e shpjegojmë edhe arsyeën. Na tregoni këtu. Dhe ç'a keni bërë ju pastaj? Po, sektori transmisionit, operatori KOST mban 100% pozitën monopoliste ose monopol natyror i krijuar nga shteti. Nga shteti. Dhe që menaxhohet nga shteti. Nga shteti, absolutisht. Autoriteti tash të rekomandimit. Çka keni të bërë? Autoriteti vlerëson se nuk ka konkurrencë të mjaftueshme në furnizim. Për momentin janë 3 furnizues të licencuar për të furnizuar të gjithë tregun me pakisë të energjisë elektrike në Kosovë, por nga gjendja në treg konstatojmë se 2 nga këto furnizues nuk janë bërë plotësisht aktiv. Prandaj nga gjendja aktuale konstatohet se KESCO ende ka 100% të pjesëmarrjes në treg, e cila tregon se tregu është i koncentruar vetëm me një furnizues dhe nuk ekziston konkurrencë efektive në tregun përkatës. Vlen të theksohet që kompanitë që janë licencuar nga ZRE-ja për furnizim është HEP dhe GSA. Do të thotë si ketë si diçka. Po, absolutisht. Kjo është te furnizimi. Kalojmë te tregu i sigurimeve. Po, sigurime, po. Veç të shpjegoni cilat lloje sigurimeve. Po, në tregun e sigurimeve operojnë 15 operatorë ekonomik, prej të cilëve 12 janë sigurues jo jetë, ndërsa 3 sigurues jetë. Çka nuk kupton kjo, Valen? Tash tregu i sigurimeve në Kosovë gjatë vitit 2006, domethënë sigurimi jetë janë policat që ofrohen për me ta siguru jetën kur vdek, edhe jo jetë janë këto kolaterale, ndeshje, dëmtime materiale kështu me radhë. Po, e kuptoj, po. Tregu i sigurimeve në Kosovë gjatë vitit 2016 kishte një shumë prej 83 milion, nga të cilat 80 milion janë prima të shkruara nga sigurimet jo jetë, 2 milionë e 600 janë jetë. Prima të siguruara për vitin 2016. Domethënë për dëm e materiale janë 83 milion. 83 milion, jo 80 milion. 80 milion, ndërsa për jetë 2 milionë e 600. 2 milionë e 600, po. Te sigurimi jetë. E këto 80 milion ishin e ke fjalën që kanë përfituar qarkullimi tyre. Qarkullimi i kompanive të sigurimit. Krejt komplet, absolutisht. Nivel vendit. Nivel vendit, po. Domethënë sigurimet jetë kemi identifikuar Illyria Life me 64.6% pozitë dominuese, Sigal Kosova Life me 29% pozitë dominuese. Kjo është sigurimi jetë. Ndërsa te sigurimi jo jetë konsiderojmë që tregu është mjaft i liberalizuar, asnjë kompani nuk mban pozitë dominuese, shtrirja e strukturës tregut është në rregull dhe nuk konsiderojmë që nuk ka ndonjë kompani që zotron pozitën e tyre dominuese. Kalojmë te tregu importit naftës. Cila është gjendja si keni? Sektori derivateve të naftës në Kosovë është i rregulluar me ligjin për tregtinë me naftë dhe derivateve të naftës. Këtu e kemi dhënë edhe një rekomandim për Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë që do ta përmeni. Po. Por tregu i derivateve të naftës ndahet në importi naftës, shitja me shumicë, shitja me pakicë dhe përpunimi i produkteve të naftës. Po.
Te importi naftës, hip petrol SHPK është më e fuqishmja, por nuk mban pozitë dominuese, e ka 21.68% të tregut, lab oil, al petrol, ex-fix e kështu me radhë. Te shitja me shumicë, hip petrol mban pozitë dominuese me 25.36%. Te shitja me pakicë, IPCOS realisht nuk asnjë kompani nuk ka pozitë dominuese, po IPCOS prin, domethënë me 14.54%. Te përpunimi i produkteve të naftës, in oil recycling mban pozitë të ndjeshme dominuese me 52.80% dhe Kosova Refinery me SHPK 47.2% pozitë dominuese. E rekomandojmë Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë për krijimin e një baze të dhënave përmes të cilës do të bëjë rregullimin e të dhënave nga subjektet afariste që mbajnë licencë për tregtimin dhe qarkullimin e derivateve të naftës në territorin e Kosovës, e cila do të jetë e disponueshme për institucionet përkatëse dhe rregullatorët e tregut. Baza e formuar do të duhej të mundsoj monitorimin e të dhënave të mëparshme. Domethënë, qarkullimi me shumicë produkteve të naftës në litra, të ardhurat nga shitja me shumicë e produkteve të naftës në euro, shitjet me pakicë e produkteve të naftës në litra, të hyrat nga shitja në euro, edhe numri i përgjithshëm i stacioneve të benzinës për kategori. E këto rekomandime, ndalëm pak të rekomandimet kur po japni për gjitha fushat. A janë obligative këto rekomandime për ta apo do të mund mesin mes letër? Mendoj që rekomandimi për institucionet vetë fakti që është i bazuar në ligj do të jetë edhe obligativ. Vetë fakti që është i bazuar në ligj. Kjo duhet të drejtohet Ministrisë përkatëse për çështën. Ashtu siç e bënëm edhe me Ministrinë e Infrastrukturës për me ndryshu ligjin. Për tregu farmaceutik. Si është gjendja këtu? Po, struktura e tregut të produkteve farmaceutike varion për pjesën e barnave 70%, pajisjet medicinale 30% në tërësi. Tregu, po sa është tregu? Tregu ndahet në dy sektor, prodhimi dhe importi produkteve farmaceutike dhe pajisjeve medicinale. Keni çmim sa ka treg? Jo, nuk kemi nxjerr vetëm me përqindjet, çmime nuk e kemi bë publike. Te tregtia me shumicë e artikujve farmaceutik konsiderojmë që tregu është mjaft konkurrues, shtrirja e kompanive është mjaft konkurruese edhe nuk ka asnjë kompani me pozitë dominuese. Ndërsa te tregtia me pakicë e artikujve farmaceutike, International Medicine Hospital SHPK mban pozitë dominuese me 30.43%, kalojmë te kushtrimi me 11%, barnatoria Rexall me 10% e kështu me radhë. Te tregtia me pakicë artikujve ortopedike, Meditek me 67.98% pozitë dominuese. Ndërmarrja tregtare Valeriana me 7%, Atom Med me 6.5% e kështu me radhë. Edhe kemi një monopol 100% për prodhimi produkteve bazë farmaceutike NTP 3 farm, 100% pozitë dominuese, edhe pse ne kemi marrë informata që edhe dy kompani tjera ka pas diçka këtu, por nuk di sa kanë pas sukses. Po edhe kemi marrë informata që edhe dy kompani e bëjnë prodhimin, por nuk ka qarkullim nuk kemi marrë qarkullimin vjetor nga entet rregullatore të shtetit. Kalojmë te tregu i transportit. Homologimi, na intereson shumë. Tani dalëm te homologimi bashkë me qenë se jemi te tregu i transportit. Po. Në kuadër të tregut të transportit, konsiderojmë se ky treg ndahet në 3 lloje: transporti ajror, transporti hekurudhor dhe rrugor. Te transporti ajror, po dal drejt mos t'i përmeni, kemi të shërbimet. Aeroporti Prishtinës, Adem Jashari, Limak mban pozitë dominuese 100% ose pozitë të monopolit, i lejuar nga vetë shteti me kontratën e nënshkruar partneriteti publiko-privat e menaxhuar nga Ministria e Financave. Do të thotë monopol, jo pozitë dominuese. Jo monopol, po 100%. Te tregu i kontraktimeve të aviokompanive. TAK Kosova Airlines KSA 87.73% ka pozitë dominuese, Air Prishtina 8.22%, Turkish Airlines Kosova me 4%. Te shitja e biletave turistike ajrore, Kosova Airlines KSA mban pozitë dominuese prej 37.46%. Te transporti hekurudhor,
të shërbimet e pasagerëve, trejnë kosi ka pozit të monopolit 100%. Ndërsa të shërbimet e mallrave e kemi të liberalizuar pak, ku i kemi vetëm 2 ndërmarrje, trejnë kosi dhe real transi. Kjo është ajo puna që e përmena më herët pse ndërmarrjet private janë më të suksesshme. Para menone, kompania Real Trans, që është private, e ka 66,98% të drekut, ndërsa trejnë kosi, kompani publike, e ka 33% në shërbimin e mallrave. Do të thonë, ka tregu shumë a shumë sukses. Te mirëmbajtja e hekurudhave e ki monopol shtetëror infrakos 100%. Kalojmë te bartja e pasagerëve me autobusa. Tash, këta e kemi nda edhe në për regione, me qenë halo ma sakt. Edhe në për regione, 7 regionit e Kosovës që i kemi. Në regionin e Gjilanit, për përmenë vishë cilat kanë pozit dominuese, në regionin e Gjilanit, MNB kompani SHPK, 68,68% e ka pozitën dominuese në bartjen e pasagerëve me autobus. Ndërsa tjera të regione janë shtrirja e tregut është mjaft konkurrues dhe i mirë. Do më thonë, gjitha kompanit, më falni, edhe Ferizaj e ndriti SHPK me 34,78% pozit dominuese. Kalojmë te shërbimet e taksive. Konsideroj që shërbimet e taksive janë në rregull në regionin e Prishtinës, të Mitrovicës, ndërsa te regioni Gjilanit Shaqa SHPK gati së është monopol, me 81,86%. Te regioni Pejës e ki London Taxi me 46%, te regioni Gjakovës Radio Taxi Star me 49,76%, e kështu me radhë. Dhe kur jemi të transportues të mallrave, e themin e maunët, tregu është në tërë territorin e Kosovës mjaft i shtrirë. Mirë, nuk ka asnjë kompani që mban pozit dominuese. Servisimi i automjeteve gjithashtu është shumë mirë. Do thotë është i shtrirë në gjithë vendin. Në gjithë vendin dhe asnjë kompani nuk mban pozit dominuese. Te kontrollat teknike, ne para 3-4 vite kemi dhënë edhe rekomandimin që të bëhet plotësim ndryshimi, se kemi konstatuar te neni taftë non bëhet ndarja e tregut. Po ajo ka qenë lëndë e veçantë. Po tash prapë ne kemi analizuar tregun në 6 regione dhe konstatojmë që në regionin e Prishtinës, në të shë Monting, 40,96% mban pozit dominuese për kontrollat teknike. Në Mitrovic, Fiberglass Kosova SHPK 44, Skab 27,41%. Në regionin e Prizrenit Modern SHPK 31% pozit dominuese, regioni Pejës në Shmega 84% pozit dominuese, i Ferizajit kontroll SHPK 33%, Real do më thonë, në regionin e Ferizajit i kemi 2, 33 dhe 25, reali do më thonë, edhe regioni Gjakovës Leka SHPK 30,49%. Kur jemi, ato që e përmenëm më herët, të homologimi i automjeteve, për herë parë dua ta konstatoj edhe nga ana e konkurrencës, edhe si kryetari i autoritetit, që Eurolab SHPK mban pozit dominuese apo monopol natyror i lejuar nga shteti në 100%. Nuk ka asnjë kompani tjetër që merret me homologimin e automjeteve. Dua të dalë me qenë se është interes publik çështja e homologimit. Shumë. Këtë çështje jemi të trajtuar si lëndë specifike të veçantë. Në këtë rast nuk e kemi dhënë rekomandimin këtu, sepse dëshirojmë të japim rekomandimin lëndë të veçantë. Me qenë se është shumë komplekse, shumë sensitive, këto i kemi marrë edhe këshillat edhe nga Bashkimi Evropian, edhe ku më raportu në Çka kanë thonë ata? Që duhet të trajtohet kjo lëndë dhe të shikohet, jo mu hek, po të shikohet mundësia a ka shkelje ligjore këtu nga ana e konkurrencës apo nga ana e prokurimit publik. Edhe keni këshyrë ju këtë? Jemi të e trajtu. Unë mendoj që këto informata nuk mundem t'i dha derisa dalë me një vendim përfundimtar nga komisioni. Shkoj me pjesë tjera që kemi me. Po, tregu i lojrave të fatit është shumë mirë rregulluar në Republikën e Kosovës. Shtrirja e strukturës së tregut të lojrave të fatit në Kosovë, në Republikën e Kosovës nga ndërmarrjet të cilat veprojnë në tregun relevant mund të konsiderohen mjaft konkurruese dhe kemi një shpërndarje të mirë të tregut nga pikpamja e konkurrencës. Ndërmarrja Play for Win, Arena Sport dhe EGT, këto trija
Do më thonë, struktura e tyre e përbashkët është afërsisht 42% të tregut, ndërsa të tjerat janë 58%. Tregu është i liberalizuar, nuk ka mundësi, do më thonë, të abuzimit ose ndonjë kompani me pozitë dominuese. Dhe autoriteti nuk ka ndonjë rekomandim specifik për këtë treg. Tregu i mediave dhe produksioneve kinematografike, konsideroj që e kemi nda edhe këtë treg. Për shembull, kur jemi te gazetat dhe portalet, e kemi nda web portalet dhe publikimi i gazetave, printimi i gazetave, tani e kemi bërë krijimtaria artistike, kinematografia, prodhimi i filmave, videove dhe programe televizive, aktiviteti postproduksioneve të filmave, shpërndarja e filmave, projektimi i filmave, edhe nën 5 incizimi i zërit dhe publikimi i muzikës. Te tregu i mediave, web portaleve dhe publikimi i gazetave, themi që Media Works SHPK mban pozitë dominuese prej 26.28%, Kosova sot SHPK 14.53% dhe zëri SHPK 12.59%. Printimi i gazetave rotoprint ka 55.38% të pozitës dominuese. Do thotë nuk ka monopole. Nuk ka monopole këtu, jo, absolutisht. Ndërsa te krijimtaria artistike kemi artist ekstra Zeni, 30.23% që mban pozitë dominuese. Te kinematografia nuk ka asnjë kompani që mban pozitë dominuese, ndërsa te incizimi i zërit NFM Eurolindi mban pozitë të ndjeshme, 59.96% pozitë dominuese. Çka quhet në ndjeshme te kjo? Që e ka lënë ato votë dominuese? E ka lënë bile edhe mi 40%, siç e kemi para, po, të dominimit. Dominim, është po. Tregu financiar dhe bankar. Kjo na intereson shumë. Jo, është treg shumë mirë i rregulluar, fatmirësisht, sepse ka dhe rregullatorin shumë të përpikt. Të rregulluar po, por ju thatë se vitin ashum ndoshta do t'i hetojmë. Po, do të kthehemi 5 vjet mrapa. Tash do të fillojmë prej 5 vjet mrapa. Tash kanë bë 5 vjet më herët, na do ta këshyrojmë, sepse ka pas dëmtim. Nëse konsiderojmë që ka pas dëmtim, edhe që është ngritur kredit diçka, thatë të një farë lloj. Tash nuk muj me hi shumë specifika, sepse mundet me kanë këtë llojet e kreditash, si di çfarë llojet kredive kanë, po do të me hi me analizu. Si është tregu financiar dhe bankar? Kush është? Për herë të parë, edhe nuk ka pas përpara, edhe që kemi bërë një analizë të tregut nga komisioni kaluar që është bërë. Do më pe qarkullimit. Po, Raiffeisen Bank Kosova mban pozitë dominuese prej 25.49%. Do më thonë vetëm për 0.49% e hyp mi pozitën dominuese për herë të parë. Pro krediti është 19.90, tebi me 17.56. Por harrova me thonë që tregu financiar dhe bankar ndahet në banka, IMF institucione mikrofinanciare dhe IFJB institucione financiare jo bankare. Te IMF tregu është shumë i rishtrirë, nuk ka asnjë kompani, do më thonë te institucionet mikrofinanciare, nuk ka asnjë kompani që mban pozitë dominuese, ndërsa te IFJB institucione financiare jo bankare është Western Unioni, Unioni Financiar Prishtina me 40.94 pozitë të ndjeshme dominuese. Do thotë mi 40 është pozitë e ndjeshme që futet rreth monopolit. Jo, monopoli është 100%. 100%. Do thotë duhet mërrim mbi 90% që të jetë monopol, mbi 95%. Paka shumë, po 95% për shembull që e patëm edhe kekun. Do thotë e ndjeshme është fillon me u fut pozitë dominuese. Nuk është e specifikuar me ligj, po ne mbrana kuadra e shumë ashtu. Po është fjalë jona, domethënë. Kalojmë te tregu i minjerave dhe mineraleve. Sektori i minjerave është një ndër sektorët më kryesor për zhvillimin ekonomik të vendit. Mirë, po ky sektor ende nuk ka arritur që të ketë efekte të ndjeshme në zhvillimin ekonomik të vendit. Tregu i minjerave sipas ligjit ndahet në 3 lloje: shfrytëzimi, hulumtimi dhe aktiviteteve të veçanta. Tek shfrytëzimi, Korporata Energjetike e Kosovës SHA mban pozitë dominuese 42.96%. Sharcemi është e dyta, feroniklli e treta, trepsha e katërta. Sektori i hulumtimit, Konex Group SHPK me 37.53%, Soal SHPK me 9%. Keni diçka rreth qarkullimit me minerale, me ndryshmim? Qarkullimet i kemi, por nuk i kemi bërë publike. Po. Arrin miliarda në vit? Arrin afërsisht 1.2 miliard. Qarkullimi i minjerave dhe mineraleve. Mirë. Dhe te aktivitetet e veçanta fitoria SHPK mban 20%, po jo pozitë dominuese. Tregu është i shtrirë mirë, nuk ka asnjë kompani që mund të abuzojë me pozitën e tyre dominuese.
Tash jemi të tregu i pajisjeve fiskale. Po. Unë e potencova edhe më herët. Edhe më herët, po, çfarë tregu ka sot për sot? Po më në 2016-2017. Po, unë e potencova edhe më herët në 2010 i kemi ndenu dy kompani, do më thonë Gekoksin edhe Dogazhinin nga 100.000 euro. Akoma jemi të u marrë në përgjykata. Dhe po besoj njëra prej tyre është kry, mos për hir të opinionit, mos gabofsha. Por mas vendimit ton, Ministria e Financave e ka liberalizu këtë treg akoma më tutje. I ka licencu edhe 7 operatorë tjerë. Gekos 58.28% bën pozitën dominuese, Dogazhini SHPK 25.84% bën, dyjat mbajnë pozita dominuese. Printex 8.8%, internet me 5.84%. Po. Rekomandimi është që këtë treg është i rregulluar me ligj dhe akte tjera nënligjore, andaj si i tillë është i liberalizuar dhe ekziston një konkurrencëshmëri e mjaftueshme. Andaj autoriteti nuk ka ndonjë rekomandim specifik për institucionet që e rregullojnë këtë treg, por nënvizon se ndërmarrjet të cilat janë në pozitë dominuese mund të abuzojnë me pozitën apo fuqinë e tyre në treg. Andaj për parandalimin e kësaj dokurie, autoriteti do të jetë në monitorim dhe koordinim të vazhdueshëm me rregullatorin përkatës. Tregu i furnizimit me ujë e kemi konstatuar që ky treg ndahet në këto sektor. Sektori me ujë të pishëm, ujë sjellsi, furnizimi me ujë për ujitje, dhe prodhimi i ujit të amballazhuar dhe pijeve freskuese. Tash gjithë e dim që furnizimi me ujë janë monopole shtetërore. Nuk ka mundësi mu liberalizu këtë treg, sepse kapacitetet e një ndërmarrje private për mu kyç në këtë rrjet është i pamundshëm teknikisht edhe fizikisht. Do të thonë, e ki Kovro Prishtina monopol, hidroregioni jugor monopol. Mund të themi se shtatat janë për shkak se dihet pse. Ajo është edhe që është e pamundshme dikush privat të merr mundin të bëjë gjithë ato investime. Absolutisht. Edhe një problem tjetër është që i kemi edhe dy ndërmarrje tjera në Zubin Potok dhe Leposavić. Problemi është që këto, sipas rregullatorit që kemi kërkuar informata, këto nuk raportojnë fare. Nuk raportojnë qarkullimin e tyre financiar. Kompania e ujësjellësit Ibre në Zubin Potok dhe kompania e ujësjellësit 24 nëntori në Leposavić. Fatkeqësisht këtu nuk ka asnjë raportim. Nuk e raportojnë institucionet tona fare. Absolutisht. Ndërsa për ujitje, edhe kjo është i njëjti nivel, do më thonë, hidroekonomia Ibër Lepensi, do më thonë, e ka 100%, Radoniç Dogazhini SHA Gjakov 100% dhe Drini Bardh Pej 100%, vetëm këto janë 3 që e bojnë furnizimin me ujë për ujitje. Kurse për ujë të amballazhuar ka diçka kështu për këta? Të tregu i ujit, do më thonë, të amballazhuar janë del që janë të licencuara 151 operatore. Në rregull është? Po, në rregull është. Nuk ka diçka për monopol? Kur jemi të tregu i mbeturinave edhe e fundit, edhe këto kemi pas shumë vështirësi në marrjen e informacioneve, tepër vështirësi, nuk e di pse a kemi mungesë. Kanë hezituar ata që i kontrollojnë ato? Jo, ndoshta ka mungesë të azhurnimit të informacioneve nga rregullatorit përkatës. Kemi pas shumë problem ta nxjerrim edhe pozitën dominuese të këtyre ndërmarrjeve, sepse është e përzirë, do më thonë, kemi ndërmarrje që mirën me grumbullimin e mbeturinave komunale, kemi ndërmarrje që mirën me, sipas ligjit, me mbeturina të rrezikshme dhe të parrezikshme, edhe kemi pas shumë probleme me klasifikimin e firmave në për këto aktivitete, sepse edhe rregullatori nuk e ka në çështje një rregullim të tillë. Por e kemi grumbulluar si tërësishëm, edhe kemi nxjerrë që REK KOS SHPK mban pozitë dominuese me 30.58%, KRM pastrimi 18.94% edhe kështu me radhë. E potencoj edhe një herë që nuk kemi pas mundësi marrjes të informatave dhe ndarjen e kompanive në për regione. Në për tregje. Për fund, më intereson pasi na treguat këtë raport i cili për herë të parë u bë publik në emision dhe tregua për monopolin, pozitën dominuese, pozitën e ndjeshme,
për pozitat, pra shtrirjen normale të tregut. Si është këtë raport në përfundim, si është gjendja? Pas gjithë kësaj që keni bërë. Ky raport nuk është i tëri. Mi kemi hulumtu vetëm 13 tregje. Janë edhe, me thonë, edhe 10 tregje tjera që do të hulumtojmë. Po flasim tash. Unë menoj që ky raport e kemi përmbush detyrën tonë që del nga agenda për reformave evropiane dhe që e ka kërkuar Kuvendi dhe Brukseli. Ne një tik e bojmë në mësa. Nuk është veç për mësa, kjo është edhe për fund vit që duhet raportohet. Absolutisht. Si institucion, se çka keni bë. Absolutisht. Unë menoj që ky raport është mjaft kredibil. Ky raport është i gjithë përfshirshëm. Ta kemi të dishëm se nuk është analizë sektoriale, se për me bë një analizë sektoriale të merr mas paku 6 muaj me ekspertë të huaj. Kjo është raport veç në identifikimin e monopoleve dhe pozitave të lëshme dominuese. Edhe atë me prova konkrete prej tyrave. Po, kjo është që e përmend. Drejt për drejt, ju e përmend ATK-n, doganën, BÇK-n, Ministrinë e Financave. Po, absolutisht. Dhe si është përfundimin nga gjithë ky raport, si e kemi gjendën? Për fund të emisionit. Gjendja në këto 13 tregje është mjaft e dëshirueshme, e kënaqshme. Por duhet të marrim hapa konkret në ato që i përmena më herët. Edhe jemi të e trajtu Londën, do të bëjmë diçka për homologimin e automjeteve. Këto do të liberalizohet ky treg. Unë menoj personalisht, nuk po flas në emër të autoritetit, po në emër të Valonit. Do të liberalizohet ky treg. Tash, kur ta trajtojmë këtë Londë, në komision, në varësisht qëndrimeve të komisionit dhe bazës ligjore, në varë që jo dhe jeni 5 antar, apo? 5 antar, po. Dhe votimi bëhet... Me 3 vota afirmative, çdo vendim kalon. Kalon. Po mirë, ky vendimi për homologim është deri në vitin 2019, nëse nuk gaboj qeveria ka bërë, është kështu? Absolutisht, deri në 2019, kontrata nuk është bërë publike, nuk më takon mu me bërë publike. A keni kërku kontratën? Po na kemi fillu... E keni pa kontratën? Po e kemi këtë Londën, ne. Vetëmi ne si institucione kemi këtë kontratë. Edhe Ministria përkatëse. Për fond keni diçka të shtoni pasi na treguat për këto tregje, a mendoni se do t'i marrin parasysh rekomandimet e institucionet, por edhe gjykatat vendimet të cilat i keni dënuar institucionet? Mendoj që kompanitë private edhe publike. Mendoj që ne duhet bashkëpunojmë edhe duhet t'ju ofrojmë informata konkrete gjykatave. Unë e vitin e ardhshëm planifikoj që të bëj workshopa ose konferenca me gjyqtarët, që sa më shumë t'ja kumtojmë, domethënë ligjin për mbrojtjen e konkurrencës dhe ta kuptojnë ata ligjin për mbrojtjen e konkurrencës dhe si trajtojmë në Londë. Mos të lëshojnë ata ose mos na anulojnë Londë neve vetëm për procedura administrative, por le të hinë edhe në materie. Për vitin 2017 dhe sa Londë janë në trajtim? 13. 13. Ka të bëj me fusha të ndryshme. Të ndryshme. Unë të falenderoj shumë zoti Prestreshi që për herë të parë e publikuat këtë raport për pra të gjeturat të cilat ju i keni pasi autoriteti konkurrencës për monopolin, pozitat dominuese të ndjeshme, por edhe aty ku është në rregull. Faleminderit shumë faleminderit që më dha mundësinë edhe të uroj suksese. Faleminderit. Shkues të nderuar, kaq është sa i përket bërjes publike të një raporti i cili pritet të dalë gjatë javës në vazhdim për çështjen e monopolet. E ndëgjuat kryetarin e autoritetit konkurrencës se kush është monopol në Kosovë, cili është qarkullimi, kush është me pozita dominuese në treg për tregjet ndryshme, por edhe ku është në rregull tregu. Ju falenderoj për momentin dhe natën e mirë.